Mas pari nuk mjet me shkua se mjek, nuk mjet për budallicën e që smuna, pa hajt për smuna të shkoj se dha rrogat e liga bile të shkej, ju në jallon e dinar që aty. Delevergji, as mirë ditë mrapa. Kom i kom, me një herë e kish shiqirin. Ku e kish shiqirin pa kontrol, pa kurgjo? E po, Ka dalë bre lon qa po kuko, qështu si ti, nuk kena i smundje serioze. Më mshërdhë, fsha pundoj, kanë smunime ta? Serioza si për shtëpi dhe avanturiste për qytet, më se mshërdhë se për. Ka smundjen që kem parë, për shembull që unë e po ta gripin, nejti 5 ditë edhe shkajm la. Na, po të qef me të, na e gripi ata që është më qërrafshë, më se mshërdhë. Po non po ta qef, se ti qish kur u mëro, më kap ke temperatur. Ka, ke. Shkojshin unë, Shkojshin. Vishin dojt. Kështu kënaq. Unë i kisha pas edhe 30 kila ma shumë për zotit ti, ra ti një, lojme të 8, ve, 2. Këllona në Fushë Kosovë agimi që hini PDK, ju ratës mu të sëfin. Ha. E pse bre non çka agime? Lebe se kurgja, kurgja s'pa të heq për lemës, mira me punë të hallkut. Qysh të natën, se heq happy s'jam sa, qysh të natën najta për jashta, veç me m'glasit naj surrë sot me kongë gzushëm. Jenë mu shërë dhe sërrat, o pasha zotin në kërë kushtrimit glasit ke mu e zveke. Ja hong dreqi mëthën, ja hong. Oj non, a tha moti bre temperaturën? Qysh? A tha moti temperaturën? S'ki qa ma mat nesër me shije dhe aspat. Oj non, a ti po më jetë të fol pa lidhje shë? Me kënë më jem të fol, kush e? Me kënë të fol pa lidhje? Ku vish më të lonë të doktori, që e qa po i ka pa lidhje? Ki që që të mija doli bojnë fjajera, veç unë këtu të mirë me tyje, veç e smuti E të ne. bet, oj lëp, flajera, flajera, kallaj me botaj me vujt. Mama, kall televizorin të ngua të mentora kësi farë forësh pa lidhje. E dreqi, ha, ha. Oj non, Shuj vesh pak e, Jo, ga, këshire këtë ka, ka, këshire. shuj bre lekush të ka. O, zot, kesh të menu që sa kam ide me hap në lokal që tapshe nga spitali gjithë ky njeri. A betim veç ka 50 cent që 3000 euro në ditë. E, Ua. po e them vëlla Unë që e menova dy karrika flizer. pa tavolinë dhe ti do të m'ja pagu 1 euro, pas ka kamarier as kurrë. Ç'a menove ti? Unë i thash flizer, ka të një ndreq, Dola, krejt. plas, fligjim të bë durt me pudra, me asi far kallamazash pa lidhje. Jo, pra, o non, mësi na bre ti qysh qëre, qëre që ta që knena. Ky pronari ka muzikant që qëre. Këshëri, këshëri, mësi na më vën me vën VIP për Sa biti qysh? VIP, no. Ishte besë si i urrej VIP-a që janë mene mëdhaj hiq me ty në posh familjen. E, VIP. Këshëri, mëre. Budalit se lash një put këmishës qelmi kol, krejt mi të ranu. Ha, djalë, qa pe kqyr, që ka emër? Qysh? E mirë, po, po. Po në? E mirë të mirë, kësh? Me A tosh, po thu, po e Shuj, mirë, që po legojnë po ta kam, a po thu. A dini ku na je? Që me ta fut Mo, mo, se boba ju të konë gjithë i ndershëm i mirë. Bëlla varturist të konë në shkollë të mesme më kujtuar të më tha Sofia një që vanë rrëcoms. At, Shtë ta Për të kam. kallëzoj drejt e disha që i vje puna sot me hin televizion drejt tërë sane, po e bëjsha. Po kush më e ka marrë mendja si i liri diçysh e kanë gjithë e sinqert, po s'ma ka marrë mendja më që ai kryen diçysh edhe jes përpara. A si këngëtar zonin mjaltë e ka pas. Po, a? Po, valla. Pra, e qa po thu vrone me korabin. Hej, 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 më shumë shëllë se pasha tha. Hej, mos pak çikën, o ti. Së të më A këshyrë ki bre. thamen ti? Ky nga, a ki asi? S'ka bre di unë në dukahet, lebre se s'ka. Ke këngëtarja. O këto më dhimen se. O çik, ti s'po vesh është matrash. Ha? Nxehtë. Që në gjetë, ta ti sot farë temperature ki jashtë. Tani, valla, po bëj djala çika s'kurgjës po lindi. Për me met, duhet me. Këtu jam lu, jam lu këtu. Më kam lu Afërdita. Pasha këtu zoti, kam. çfarë s'po që Afërdita. Që Po kjo edhe Afërdita, Afërdita. Që fustonat e njëjtë veç ke knena qel ke në shpinë. O dola e plosta, o këtu në here, se shoh që kom pas mihrijen. O në atë ko, po këtu në herë që shumë bëjshin mëra ta spotat, mirë fill, diqysh ta mën shqip. Shkëshit e një gjerenike, u bëjke spoti kryke. Tash kjo 30 skutera e kallet një kërsh atje, ty që ke jetu mërdhje deshën të bo spota. Mo më se nesër martë, a je feju me martu më A se feju me O, s'më. që, o krejt vipat që është të thonë se ty ben rrëkje pa dikën Jo, krejt lirë. Po heqë saj. Tasha për seriozisht ta qish veç jetë dikën e ka, po dërke bukuroshe, po të rëm pa dikën e harro. Jo, be, kjo, nështë ta kofja erë, a korabin nuk ka. Ja, a di që është mundësia me najt pa frajera këtu se shumë bukra, s'ka djallë, nuk gëzën kush më ju gjuë, kje rrim vetë. Pa. O, këshirë ma këto të lidikës, o, talat plasta. A jeni mirë? Mirë, faleminderit. Apo lodhni? S'po të bjem bre shpesh me fol? Atje. Nuk po fol atje. Kush ke Ti për përcjell që veç RTK-n pej tet, pej tetve aty e qesin veç Hashimin, veç RTK-n pej. Po ti veç se Fatma Gylin s'ta lëshon si juve si këshiri kë. Ata janë na vëm. Paj për zëtiron që ta më smëjtën. O zot A ma thirrni shumë me ti. kamarierin, Po o thirrë veç di. ma shumë ti që shumë pëlqejnë mëre zot. Që aty nër sy, po qysh dim, qysh ju vin aty ideja me thonë, ta shtroj në rrugën e ta shndrypëm diellën e ju nxehën e shkon nalte, ku hinë ku dalin në fund kur që heq. Rranj. Që bukurosha misjo ta ha zemrën të mirës. Naim, Oj. qaj. O dolo, nëse për Naimi. A Tere, thirrni. tere kamarier. Kamarier, o kamarier, kamarier, o kamarier, Kamarier! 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 kamarier. O kamarier! Që, non kamarier. Shëpetën, Qysh je djalën shapi bën, qysh është abrati atje krejt mira për lona shapi bën ja. shëkimër, Qysh e ki bisim me të. shëpe folmër kështu? Qa keni me hongër? Kem qifte që Bima, bapa, bima, bima e ka koll. A më nesh më mi 2 kila suxhuk? Okej. Me veti, je me veti. Okej. Me veti, Ti, ti marr. shapetën ti? Edhe ke 2 kila suxhuk se me nonën, me veti. Dy kila suxhuk me veti, ha? Dy. Okej, një smetin, një, së dënë, smet pejën, thash, mos Më të shërdhëpsha. Zelin. Es mër bojo, es bojo. Po të vinë zeni. Es mër jare, es më qafe poshtë familjen. Jare. Haj, ditim, ha. Ti shumë ti gjë Hajt, më- a me t- o ti, a me ta pështjell suxhukin, a me ta më dho me veti, Mas shpëtën? pari djalosh si je Gjakovës keni pak problem me gjini edhe me gjuhën shqipe. O ti je po e ti je. O ti e. Qa është? Shakimër, po ke gjuhë jo, një Es shapetën, mër, hajt. es mër bojo. Hop, Hajt, o, a me la. ta pru fill, a ma vonë? Ma vonë, ma vonë, Okej. vjen marrin atje. Hajt, hajt djali jam se oh. Ku e kam sëmëri ti gjë Ta i thojnë djale çik çe, po çat dy djali kishte zëm budall. Budall, bash. Ma mirë mi pas tas çika bile i martën na 70 urë dolin të mirë, na një nal për veti. Kur se dit, hej, a? E pse bën ti gjë borxhun? Ku e ke mësu? Gjakovaçën në pej, pa qysh kam mësu Gjakovaçën? Po ne kam punu në Mendurake, Mahmut Bakallet. Për një me. Po vëlloj në pali leke, po tani kjo ndryshoj jam se boni pare që ti lek pal. Po. Kom punu, atë në atë kohë kena punu, na fortere, jo si fortere tash bishtin që kash, kurs më në qëtë aty që të se dura. Atëherë më kujtohet të forterja me bisht që kash, prej korridor e kthejshe vunë kështu. Pasha zoti po, më kujtohet se që dukon, po, u kon tjetër dia që i ka më kon tash ju tre aty një botë budallis me krejt, bukra kështu krejt, se po vesh një ngusht e krejt, po, Këtë qura sa dush, po të kallzoj rinia sot, ta di veç, inshallah kena shnosh pëlkuna prej veni, se këtë Ata thiri ahe. venon doktorin për analiza, se që te pas ka shkru numrin e telefonit. Pas ki qa thirë. Prit. A dha, a doktor, qysh i kanë dol? Si gjithë? E cilat i kanë dol ma mirë? Vetë urina, urina qysh? Vetë vetë ngjyrën e urinës. Që më ka dol... Mantijat? Po. Po më falë me konë jam të folën, a? A i doktori ti? Ta filit e kokës. Si jeni trëndafilja? 20 e ca vjeqe? Po, Ama, me pak, ama pak ta filin? për suxhuk, diçka po thot. A dha, ta fel që shije se që i ka asë një numër se mon men se je ka kry shkollën e mesme, po tash pe kryin që ashtu që shpe kryin e dina edhe vetë. E kum kry mirë. A je ndol mantijat? A i keni bo kështu me mishave që au keni kallzue? Që të mi na pes që aty, për na pes. Vete për mua. Hajt, trënda, qysh? O të thona i se Pë? Jo, bre. Qysh Shuj mërjona? pë? Shuj bre? Jo, jo, ti nuk po them çikës, bre, po them shuj.